أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندريمت مد سنشرت ايان پر الله جل جلاله زوتين اي چيف اذ توكس اي وتمي تيلي مريتون اذوريمن اس كش تيتر پروچ تي نوك مريتون. A i është më i mëshirshëm, prandaj ne i lutemi, o Zotë ynë ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zotë ynë ty të lutemi na falë për mirësisë tënde pa kufin këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ju falenderoj nga zemra me gjithë shpirt vëllezër të nderuar dhe motra muslimane, se pa dyshim gjithë se cili për ju sot ka pas punët e tia, ka pas hallet e tia, dhe për hatër të Allahu Xhelle Xhelaluhu që është më i mëshirshëm, i cili na dëgjon neve dhe na shikon dhe është duke në mbikëqyrur në këtë moment që neve po flasim dhe po dëgjojmë njëri tjetrin, pa dyshim e ka lënë për hatër të Allahu Xhelleshanu e ka ardhë për t'ju përgjigj ftesës Allahu Xhelleshanu në këtë xhami. Këtu nuk vinë vetëm njerëzit që janë pa punë, këtu nuk vinë njerëzit të cilët nuk kanë perspektivë, këtu vinë profesorët, vinë doktorët, vinë biznesmenët, këtu vinë njerëzit e thjeshtë nga më i larti deri tek më i ulti në shtresat shoqërore, vetëm për hatër të atij që krijoi qiellin dhe tokën. O Zoti ynë ty të qofshim fal. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhelleshanu, Zoti ynë. Për te ulet ballin sesh dhe për te përgjërohet shpirti edhe zemra, ati i kërkohet falje edhe mshirë, dhe prej ti pritet dhe shpresohet shumë sa i ka në dorë gjithçka. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhelle Xhelaluhu. E dërgoj Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zoti ynë, dërgoj ati salavatet dhe selamet tona si më i miri njeri, si më i madhi profet, dërgoj ati familjes ti, shokve ti, dhe për të gjithë besimtarët dhe besimtarët që mundohen të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Për çdo krijesë gjallë, për çdo shpirt gjallë, Allahu Xhelle Xhelaluhu, ai i cili dha jetën, caktoi edhe momentin që do ndahemi nga kjo botë dhe nga kjo jetë. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen dhe do të vijë një ditë dhe një moment që do të ndahet nga kjo jetë. Siç edhe Allahu Xhelle Xhelaluhu caktoi për gjithë secilin që është momentin e vdekjes, të lejë porosin, të lejë amanetet. Kutibe aleikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran il wasiyatu lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf. Allahu Xhelle Xhelaluhu thot, është përcaktuar qartë në libër se atij që i vjen momenti i vdekjes ka mundësinë pra që të lejë amanetet edhe të lejë porositë e tij të fundit për të afërmit e tij, për fëmijët e tij, për prindit e tij, për gjithkënd tjetër, pra që mundet ai të lejë amanetet. E njeriu në momentin e fundit që ndahet nga kjo jetë, do të lejë amanetet dhe do të lejë porositë, ato që janë gjërat më të rëndësishme, ato që ja mundojnë shpirtin, ato që ka merak për pasardhësit e tij ose për ata të cilët do të lejë më pas.
do të lejmë basit shkëputën nga kjo jetë dhe nga kjo botë. Madje i madhi Zot, në librin e ti, na tregoj lajmet e profetve të mëdhenj dhe profetve vargut profetik të cilët pra neve i lexojmë dhe i studiojmë historitë e tyre dhe të rregoj se si ato në momentet e fundit kanë lënë porosi edhe kanë lënë amanet e cilat kanë qenë shumë të mëdhaja dhe ne i mësojmë dhe marim mësime prej tyre. Wa wasa biha Ibrahimu benihi wa Jakubu ja beni inna Allah estafa lekum uddine felate mutunne illa wa entum muslimun. Porositi Ibrahimi a.s. profeti i madh, gjithashtu porositi edhe Jakubi a.s. profeti i madh, kë porositën bitë e tyre pra pasarësit e tyre dhe thanë, o bitë tanë, Allahu Gjelle Gjelaluhu juve ju përzjodhi fenë dhe ju zbriti dhe ju shpalli fenë e bukur edhe të pastër, pra ndaj kur mos të ndodhi që t'ju gjej vdekja juve si që po gjenë babalarët e ju, vetëm se duke qenë musliman, mos t'ju gjej vdekja ndryshe, pra vetëm se duke qenë besimtar, duke qenë musliman që besoni Allahu Gjelle Gjelaluhu. A i që me ton dhe shikon edhe historin e profetit ton dashur Muhammedit alayhi salatu wassalam, do të shofi se edhe ai ka lënë porosin fundin e jetës tij, siç tregohet në hadithet e vërteta tek Imam Buhariu. Profeti alayhi salatu wassalam tha: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada." Kitab Allahi wa sunneti, ju lashun juve dhe po ju lej dy gjëra shumë të mëdhaja, nëse ju do të kapeni fort prej tyre, kur nuk do të devijoni dhe kur nuk do të humbni, është libri Allahut dhe rruga e profetit alayhi salatu wasalam, sunneti pra tradita profetike. Gjithashtu në fundin e jetës tij, siç tregohet në hadithet e sakta, ai përkujton besimtarët edhe i lën porosi besimtarve duke dashur për ta që të jenë të kujdesshëm. Es-salah, namazi u ama meleket e imanukum dhe siluni mirë me ata që keni nën vetet e juja, qofshin ato sklever se ka pas robëri për para, qofshin ata nën punës apo qfar do qofshin, qfar keni nën vetën e juj, nën kujdestari, ose qfar keni juve nën përgjesin të siluni mirë me amanet për para Allahu Gjeleshanuhu, ishin porosit nga porosit e fundit profetit alayhi salatu selam. Edhe kështu edhe shumë prej shokve të profetit alayhi salatu selam, duke kuptuar rëndësinë e emanetit edhe të porosis që lihet momentet e fundit jetës, ata lan emanet edhe lan porosi dhe ato u shënun dhe u transmetun deri në ditët e sotme. Ne sot me lejen Allahu Gjeleshanu do të qëndrojmë me një porosi shumë të madhe, me një porosi e cila nuk është nga i njeri kot, se nuk do u mërshim kur me njerëz kot edhe nuk do kishim kohë këtu me gjithë këtë respekt madhë që keni bë për shpinë e Zotit që të merimi me fjalë kot edhe boshe, por se me një njeri shumë të madhë, i cili jetën e ti e vurin shërbimin e një misioni shumë të madhë, i cili për Allahun Gjelle Gjelalu shkriu jetën e ti, i cili i thiri njerëzit që të besojnë Zotin e të largohen nga besimet e kota, i cili gjithë jetën e ti i thiri njerëzit haptazi dhe fshetazi, në grup dhe në individ, i thiri ata në për rrugë dhe në për banesat e tyre dhe në për kudo tjetër në për tregje, vetëm natën edhe ditën, vetëm që të besojnë Allahun Gjelle Gjelaluhu. E me gjithate, me gjithë se populli i ti e më hun, me gjithë se populli i ti u talën me te dhe akuzun se është i rjedhur nga mendja dhe është budal, si shtot Allahu Gjelle Shanuhu, me gjithë se populli i ti e përqendrua, e përndoqen dhe persekutuan dhe donin të kërcenonin ati, erdi një moment, Allahu Gjelle Gjelaluhu e urdhëron Nuhun alayhi salam profetin e madh, e urdhëron Nuhun alayhi salam profetin e madh të dërguarin e tij dhe i thot: "Përgatit mjetin e shpëtimit se fundi po vjen për këtë popull, pra për popullin tënd të cilët nuk besojnë." E besimtarët shpëtuan me lejen e Allahut xhelleshanu, ata që besuan porositë e tij, ata që besuan premtimin e Allahut xhelleshanu. Kur i vjen fundi i jetës Nuhut alayhi salam, siç tregohet tek hadithet e Imam Ahmedit në hadith sakt, siç thotë edhe dietari i Islamit Sheikh Nasiruddin Al Albani, edhe shumë prej dietarëve të hadithit thonë që është hadith i sakt. Nuhu alayhi salam mbledh fëmijët e tij, ata që i mbetën gjallë pra mbas përmbytjes të madhe, në momentin që i vjen vdekja dhe prej tyre u rigjenerua edhe një herë jeta nga fillimi dhe i thotë: "O bitë mi, ka arë momenti që t'ju lej një porosi shumë të madhe dhe mbajeni mend, pra mereni atë dhe përfetsoheni shumë
sepse është shumë e rëndësishme kjo porosi që do t'ju lej. Ajo ishte porosi pra shumë e rëndësishme, se njeriu në momentin e vdekjes nuk flet budalliqe për të lënë porosi, ai i cili ka mend edhe ka logjikën vend, por se thot gjëra të cilat i interesojnë më së tepërmi dhe hallet që e prekupojnë më shumë për vetveten dhe për pasardhësit e tij. Gjithashtu i thot si profeti Allahu Xheleshanu i drejtohet me amanetin e madh që kishte mbi supë. Gjithashtu i drejtohet si prindë dhe si baba, me keqardhjen edhe me përkujdesin që ka ndaj fëmijës tij deri në momentin e fundit, deri në momentin që do ndahet nga kjo jetë, prindi përkujdeset për fëmijën edhe do me i lënë amanetet që fëmia ta ketë jetën pra të begatë dhe të mirë dhe të bukur dhe të bëjë ato gjëra që do ta ndërrojnë këtë jetë dhe jetën tjetër. Atëri thotë, "O bijtë mi, unë ju urdhëroj juve për dy gjëra dhe ju ndaloj nga dy gjëra, si babë dhe si profet, ju urdhëroj për dy gjëra që janë shumë të rëndësishme dhe ju ndaloj nga dy gjëra." E para i thot, dëgjoni porosinë e Nuhut alayhis salam, profetit madh, dhe mbajini mend këtë porosi se është shumë e rëndësishme për gjithë secilin prej besimtarve dhe besimtareve. I thot, besoni Allahun xhelle xhelaluhu, mos u shkëpusni nga fjala la ilaha illallah. Mos u shkëpusni nga fjala la ilaha illallah. Për këtë fjalë të madhe juve dedikoni jetën tuaj. Kur mos devijoni nga kjo fjalë, sepse pesha e kësaj fjale është shumë e madhe, thot Nuhu alayhis salam. E sikur fjala la ilaha illallah të vendoset në një anë peshorës, e nga ana tjetër të vendosen të gjithë qejtë dhe toka e çka kanë to, me njerëz, me xhin, me engjujt Allahu xhelleshanu dhe me të gjithë krijesat, do të peshonte më tepër fjala la ilaha illallah. Kjo tregon pozitën e madhe që ka kjo fjalë dhe vlerën dhe shenjtërinë që ka ajo tek Allahu xhelle xhelaluhu. Për këtë fjalë u dërguan profetët e Allahut në tokë që t'i thirrin njerëzit edhe t'i ftojnë tek besimi Allahu xhelleshanu. Për këtë fjalë ndodhen eventet e mëdha hyjnore, zbritën shpalljet hyjnore. Për këtë fjalë sa e sa shpirtrat pafajshëm janë marrë sipërfaqen e tokës me padrejtësi nga krijesat. Për këtë fjalë pra, kjo fjalë ka bërë me gjithmend ka bërë çrrënjosjen e besimeve të kota dhe kjo fjalë ka bërë me gjithmend ka bërë pra revolucionet e mëdha në besimet e njerëzve dhe në jetën e tyre. Kjo është fjala e madhe, fjala la ilaha illallah. Por ka shumë besimtar të cilët thonë e besojmë fjalën la ilaha illallah edhe e shprehin me gojë, por faktikisht ato nuk kanë kuptuar se çfarë është fjala la ilaha illallah. Se fjala la ilaha illallah është që ta kuptosh në radhë parë se nuk ka të adhuruar tjetër. Absolutisht nuk mund të bëj vaki edhe nuk mund ndodhi që ta meritoj përveç Allahu xhelle xhelaluhu. Vetëm i madhi Zot i vërtetë Allahu xhelleshanuhu e këtë fjalë ta thush me bindje dhe me besim. Këtë fjalë ta thush me bindje dhe ta besosh me gjithë shpirt, jo vetëm thjesht e thu me gojë, po ta besosh me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. E këtë fjalë ti përkujtohet, ti përkushtohesh edhe ti përgjerohesh kësaj fjale me gjithë shpirt, ti dorëzohesh kësaj fjale me gjithë shpirt. Të kesh sigurinë e madhe tek Allahu xhelle xhelaluhu. Ska krijues, nuk ka formësues, nuk ka furnizues tjetër përveç Allahu xhelle xhelaluhu. E mira edhe e keqja ose dëmi janë vetëm në dorën e tij dhe nuk mund ndodhin vetëm se me lejen e tij. Allahu xhelleshanu është plot fuqishmi për gjithçka dhe ai është shëruesi, ai është i cili rregullon hallet edhe problemet edhe nevojat e njerëzve. Ti pa adhuron një Zot i cili është i plot fuqishëm mbi gjithçka, i cili të shef dhe të dëgjon ty në çdo moment dhe të pikqyr. Ti pa adhuron një Zot dhe ke marrëdhënie me një Zot i cili ti kur lutesh ai të dëgjon dhe i përgjigjet lutjeve tuja. Jo ta thuash me gojë dhe zemra jote të lidhet me varret. Jo ta thuash këtë fjalë me gojë edhe zemra jote të lidhet me vendet e mira siç i thon. Jo ta thuash me gojë edhe zemra jote të lidhet me njerëzit e mirë siç i thon që rrezik nuk kanë qenë as njerëz të mirë. Omeri radiallahu anhu, Zoti qofti i knaqur me të, thot, kur e puth gurin e Qabes, i cili është gur i veçant, nuk është si të gjithë gurët e tjerë pra, është gur i veçant,
është aty në cepin e qabës. E njerëzit e puthin i thot, Wallahi thot pasha Allahun, unë di se ti as nuk ngren edhe as nuk ul, as nuk bëndom edhe as nuk sjell dobi, por se kam pa profetin alayhi salatu selam që të ka puth ty, edhe unë të puth ty. Pra nuk e shenjtëron atë që nuk shenjtërohet, dhe nuk i jep atributet e Allahut xhelleshanu besimtari as kujt tjetër përveç Allahut xhelle xhelaluhu. E si kur të vendoset në peshore, si kur të vendoset në peshore, kjo fjalë e madhe, pra fjala la ilaha illallah, me besimin tënd pastër për te, me përkushtimin tënd për te, pasha Allah, unë ajo do beshote më shumë se sa qejtë edhe toka e çka kanë te, pra, me engjuje, me gjithë krijesat që kanë te. Madje vazhdon Nuhu a.s. edhe thot, si kur qejtë edhe toka të ishin rreth, ti kur qejtë edhe toka të ishin një rreth, i sofistikuar që nuk ke se ku ta godasësh se ku ty është i gjesh një dobësi, pra ti ishte shumë e mirë formume. Wallahi do të vite fjala la ilaha illallah kishte për ta thërmu komplet qejt edhe tokën me peshën edhe me vlerën e saj. Pra kjo është fjala la ilaha illallah, që mos ta dhurohet askush përveç Allahu xhelleshanuhu, që kur të betohesh mos betohesh as për fëmijët, as për babën edhe nonën, edhe as për kënd tjetër, përveçëm për Allahun xhelle xhelaluhu. Porosia e dytë, porosia e dytë, i thot Nuhu alayhi salam fëmijëve të tij, ju urdhëroj që ta përkujtoni Zotin edhe ta përmendni Zotin me fjalën subhanallahi wa bihamdi. Sa ajo është fjala dhe përmendja e Zotit me cilën e përmendat e çdo gjë. Çdo gjë që ka në univers i bën tesbih Allahu xhelleshanu dhe e përmend madhin Zot, e lavdron edhe e madhron atë. Dhe juve thot përmendeni me këtë fjalë dhe falenderojeni Allahun xhelle xhelaluhu me të. Madhërimi Allahut, shenjtërimi i të madhit Zot, pranimi i absolutetit të tij, absolutitetit të tij dhe i dobësisë tënde. Pranimi i faktit se Allahu xhelleshanu është i pastër dhe patmeta, jo se ti po e pastron, ai është i pastër dhe patmeta, jo se po e pastron ti, ti po dëshmon atë që ka Allahu xhelleshanu me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirtin. Pranimi i madhështisë dhe i plot fuqisë Allahu xhelleshanu përmblidhen në këtë fjalë subhanallahi wa bihamdi. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thot, kush thot fjalën subhanallahi wa bihamdihi, ati i mbillet një pemë në xhenet. Për të mbillet një pemë në xhenet, përgatitet xheneti yt parajsa jote vetëm me një fjalë që ti e thu, pra madhron Allahun i pastër, i lavdruar, i lartë edhe largë të metave është Allahu xhelleshanuhu. E falenderojmë atë për të gjithë të mirat dhe begatit që ai ka dërdhë dhe na ka fal neve. O Zot, ty të qofshim fal. Thot profeti alayhi salatu wassalam, lavdrojeni dhe madhrojeni Allahun xhelleshanuhu sepse ai e pëlqen lavdrimin tuaj dhe me të vërtetë është i vetmi që e meriton lavdrimin dhe madhrimin Allahu xhelle xhelaluhu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahun tasbihahum. Ate që na e thot neva jeti i Kuranit, e thot Nuhu alayhi salam përpara mira vjetëve, e nuk ka gjë në këtë sipërfaqe tokës ose në këtë univers vetëm sa ajo i bën tasbih e madhron Allahun xhelleshanu, pavarësisht se nuk e kuptojmë madhrimin që këto gjëra, pra ose gjallësat, i bën të madhit Zot. Hasan al-Basri thot, një nga dietarët e Islamit të mëdhej, thot, a nuk devjen turp, a nuk turpërohesh që kafsha jote që ti i hipën edhe udhton me të, që pema ku ti kalon ta madhëroj Allahun xhelleshanu më shumë se sa ti, ndërkohë që janë vënë shërbimin tatë. Pra çdo gjë e madhron Allahun xhelleshanu, po ti ku je me madhrimin e të madhit Zot dhe me falënderimin ndaj të mirave që ai na ka fal. Elus Allahun xhelleshanu të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Vazdon porosia e profetit madh Nuhut, paqja e Zotit qof me të, dhe thot, dhe ju ndaloj thot ndaj dy gjërave, ju ndaloj për dy gjëra. E para thot është mëkati më i madh që mund bëj njeriu në jetën e tij, shirku i Allahut, ta dhurosh dikë tjetër përveç Allahut xhelleshanuhu. Një nga cilësitë
një nga atributet, një nga ato gjëra që i përkasin në vetëm atij që quhet krijuesi i gjithçkaje që është Allahu Xheleshanu, ti t'ja dedikosh ose t'ja japosh ose t'ja mveshësh dikujt tjetër përveç ti, Zot na falë dhe Zot na ruaj. Kur mos ta dhurosh askën tjetër përveç Allahu Xheleshanu, se ky do ishte mëkati më i madh dhe i pafalshëm. Kur mos therësh kurban për dikën tjetër përveç se për Allahun Xheleshanu, si të shkojnë disa që nuk e din, Zoti i udhëzof dhe i orientof, edhe therin kurbanë për njerëz të mirë ose për vendet mira, ku do qofshin ato vende. Nuk theret kurban për profetin alayhi salatu selam, nuk theret kurban për qabën e ndaruar, si mund theret për njerëz tjerë ose si mund theret për vende tjera përveç se Allahu Xhelaluhu, kur nuk theret as për profetin që ka qenë njeriu më i dashur i Allahut, edhe kur nuk theret as për qabën që është vendi më i shenjtë ose më i ndaruar në sipërfaqen e tokës, që ne nderojmë dhe respektojmë pra si namaz, si vendin e faljes të parë në botë. Vëllezërt nderuar, shkojnë njerëzit edhe therin kurbanë, dikush për të çel fatin, dikush për të pas fëmijë se nuk ka fëmijë dhe kërkon që t'i japi fëmijë vendi i mirë, dikush për derman edhe për shërim, dikush për t'i hec marrë me i punë ose me i biznes që ka fillu. E neve Allahu Xhelle Xhelaluhu me qartësinë e Kuranit që është palli ndaj profetit ti Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam dhe ndaj gjithë njerëzimit, na e tha se kjo është vepra e parë që ka ndaluar Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kur mos bëj diçka që i përket Allahu Xheleshanu dhe t'ja falësh dikujt tjetër, sepse kjo do t'ishe katastrofike. Çudi me njerëzit dhe me krijesat, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, unë njerëzit dhe xhinët jemi në një çështje të madhe, i krijoj dhe i fal gjithçka. Dhe ata adhurojnë dikë tjetër përveç meje, i falë çdo mirësi dhe begati dhe i furnizoj, dhe ato falenderojnë dikë tjetër përveç meje, ndërkohë që i madhi Zot fali gjithçka dhe të krijoj, ndërsa ti shkon edhe adhuron një gur apo një dru apo një varr, një njeri të vdekur apo një vend se këtu ka kalu për para shumë vitesh i person edhe ja ku e ka gjurmën edhe ja ku e ka tjetrën. To janë gjëra të cilat, vëllezër të nderuar, janë shumë të rrezikshme dhe të cënojnë ty marrëdhënien e fortë që ke me krijuesin tat. Në qoftë se ka diçka që zemron Allahun Xheleshanu prej teje, pasha të madhin Zot pikrisht janë këto gjëra, pra kjo është e para fare që e mërzit Allahun Xheleshanu. Diçka që i përket madhit Zot ja atribosh dikujt tjetër, kur nuk mund falet kjo, përveç nëse pendohesh dhe heq dorë dhe kthehesh tek Allahu Xheleshanu. Mos e kërko fatin askund përveç se tek Allahu Xheleshanu. Mos u beto kur për asgjë, përveç se për Allahun Xheleshanuhu. Nuk lejohet që neve të betohemi për profetin, nuk lejohet që neve të betohemi për qabën, nuk lejohet që ne të betohemi për shtëpiat e Allahut Xheleshanu që janë vendet më të begata në tokë, e si mund të betohemi për diçka tjetër. Profeti alayhi salatu wassalam, në kohën kur i erdhi profecia, pra dhe njerëzit ishin periudhë para islamit dhe në periudhë ignorancë, dhe betoheshin për nonën apo për babën apo për fëmijët e tyre, i ndaloi kategorikisht dhe i tha: ai i cili do të betohet pa dashje, i rrëshket goja, dhe do të betohet Wallati wal Uzza, pasha Latin edhe Uzan, që ishin dy idhuj, ishin dy zota koti që adhuroheshin aty prej druri apo prej guri, tha ai i cili betohet për Latin edhe Uzan, që janë dy zota të shpikur që adhurohen përveç Allahu Xheleshanu, e bën pa dashje, jo me dashje. Me një herë thot la ilaha illallah, ti rikthehet fjalës la ilaha illallah, se kjo fjalë të nxjerr nga besimi. Nuk lejohet që të betohesh vetëm se për Allahu Xheleshanu. Prandaj thot në hadith profeti alayhi salatu wasalam, nëse dikush do të betohet, ose të betohet për Allahun Xheleshanu, ose të heshti mos të betohet fare për askën tjetër përveç se për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Mos të besosh se dikush e ka në dorë të ardhmen tënde përveç atij që ta fali jetën dhe të ka fal gjithçka prej mirësive dhe e din se çfarë do të ndodhi dhe ka caktuar dhe përcaktuar për ty gjithçka. Mos besosh se dikush e din të ardhmen përveç Allahu Xheleshanu, nuk e ka ditë profeti alayhi salatu wasalam të ardhmen përveç aq sa mund t'i hapte i madhi Zot prej të ardhmes dhe prej gajbit, prej asaj që është e fshehtë dhe nuk dihet nga njerëzit e thjesht. Vëllezër të nderuar, profeti alayhi salatu wasalam ishte me shokun e tij dhe në fundin e jetës ti, pra disa kohë përpara se të vdiste, ai ulet në një ushqim që ia nxjerr dikush pra me të keq dhe e kishte helmuar mishin që do të hanin profeti me shokët e tij. Dhe i dërguari i Allahut e merr mishin ku ishte helmi
dhe gati ta fusin goj, pra ty i vjen lajmi nga Gjibrili alayhi salatu selam, gati ta përtyp, i vjen lajmi nga Allahu drejt për drejti me Gjibrilin alayhi salam dhe i thot mos hasa mishi, është helmu me helmin më të fortë që mund të ekzistojë. Ndërkohë që shoku i tij që ishte pranë kishte gëlltitur mishin dhe vdes në vend, se helmi ishte shumë i fortë dhe ishte vdekje prurës, sikur ta ditë të fshehtën profeti alayhi salatu selam. Pse duhet ta merrte mishin dhe ta çote në gojën e tij? Pse duhet që ta lete shokun e tij që të vdiste? Aliu radiallahu anhu nipi ai çun djali i xhaxhait profetit alayhi salatu selam dhe një nga halifet e drejt nga njerëzit e përgëzuar me xhenet. Sikur ta ditë të fshehtën, pse duhet dilte për namazin e sabahut? Dhe ai tu vriste padrejtisht nga një dorë kriminale. E kështu me radhë të gjithë njerëzit, të cilët pra kanë qenë njerëzit më të mirë dhe më të devotshëm, ai i cili pretendon se din të fshehton, përveç Allahu xhelleshanu, ai ka dal nga feja. Por edhe neve nuk duhet besojmë se dikush e din të fshehton edhe din të ardhmen, përveç Allahu xhelleluhu. Të gjithë tjerët vllai im, ta them me kompetencë plot, janë mashtruz dhe vetëm gënjejnë miletin edhe popullin me nxitje dhe me çytje prej shejtanit mallkuar. Gjithashtu thot Nuhu alayhis salam, ju ndaloj juve prej shirkut dhe ju ndaloj gjithashtu edhe prej mendjemallësisë, kibri. Mendjemallësia, kjo smundje kaq e keqe. Imagjino më një herë mbas asaj që nuk e fal Allahu xhaleshanu kur, që është shirku, më një herë ka hyrë marrëdhënie me njerëzit dhe thot mendje madhësia se është nga veset edhe nga smundjet më të këqija. Kur mendje madhësia? Kur mendje madhësia? Ndërsa i thon sahabët profetit alayhi salatu selam, kur po tregonte porosinë e Nuhut alayhi selam, i thon o i dërguari i Allahut, në rregull shirkun e kuptum. Në rregull neve që ta adhurojmë dikë tjetër përveç Allahut xhaleshanu nuk ndodh kur. Po na shpjegoi i dërguari i Allahut çfarë është mendje madhësia që ta dimë dhe të ruhemi prej saj. Sa ajo që ka shumë rënd edhe që ka shumë keqe. Atëherë i dërguari i Allahut, mos vall ka të bëj kur njeriu vesh këpucë të bukura dhe të shtrenjta, jo i thot profeti alayhi salatu wassalam. I dërguari i Allahut thot, ai i cili ka në zemrën e tij qoftë edhe grimcën më të vogël me animasis nuk hyn xhenet. Nuk hynë gjenet a i cili ka dhe grimcën më dvogëlt me ndjematsis. Pra ndaj vendi me ndjematsis nuk është e komët, po është e zemra. Më zvalo i dërguar i Allahut a i cili vesh robat bukra dhe të shtrejnëta dhe të zjedhura. Kjo është prej me ndjematsis. Jo i thot profeti alej salatu selamas, kjo s'ka lidhje me ndjematsin, nuk është kjo me ndjematsia në vete. O i dërguar i Allahut, dikush prej nesh ka një mjet të bukur, ka një kafsh të bukur, cilën e përdor ose një mjet të bukur. Edhe kjo është prej mendjemasis. Jo, i thot profeti alayhi salatu wassalam, kjo nuk është prej mendjemasis. O i dërguar i Allahut, dikush prej nesh ka pozitë në shoqëri, njerëzit e duan, e pyesin, njerëzit i afrohen atij dhe i japin biseda dhe Muhamedit dhe muhabete. Njerëzit atë e mbështesin dhe e duan pra sepse e pëlqejnë atë. Mos vallë dhe kjo është prej mendjemasis. Jo, i thot profeti alayhi salatu wassalam, as kjo nuk është prej mendjemasis. Po kush është mendjemasia? Mendjemasia, thot profeti alayhi salatu wassalam, është batarul haqqi wa ghamtun nas. Është që të refuzosh të vërtetën dhe të përçmosh njerëzit. Të refuzosh të vërtetën në momentin që je gabim totalisht, edhe dikush të thot ty me urtësi dhe me butësi që kjo vllai im është gabim, dhe ti ken mundësin që ta ndryshosh, por se ti me mendje madhësi nuk e pranon të vërtetën. Në momentin që ti je gabim, i ke shkel të drejtën tjetrit, në momentin që ti i ke hyrë në hak tjetrit, dhe të bëhet e qartë shumë mirë se ti i ke hyrë në hak dhe vete kupton se i ke hyrë në hak ati, po prap nuk le hunda edhe nuk le mendje madhësia që ti të pranosh të vërtetën dhe të kërkosh halallëkun, ose ati pra të japësh drejtën që i takon. Në momentin që ti je duke pas probleme me çështje fetare dhe ty të thuhet që kujdes se kjo nuk është e mirë, dhe argumentet fetare, libri i Allahut dhe tradita e profetit dhe ymeti islam nuk e kanë shpjeguar kështu dhe nuk kanë ecë kështu, dhe ti vazhdon prap me mosqoqçarje dhe vazhdon prap me mendjemallësi. Kjo është mendjemallësia. Gjithashtu kur ti ke në mend që ti përçmosh njerëzit,
kur ti kanë mend që ti përdhosësh njerëzit, kur ti kanë mend që ti ofendosh njerëzit dhe duket vetja më i mirë se sa ata. Edhe kjo është mendimësia, Zoti na ruaj. Kjo ishte porosia e Nuhut alayhi salam, profetit madh. Elus Allahun xhelle xhelalu që neve të na falë dhe të na mëshiroj. Elus Allahun xhelle shanu që neve porositë ti marrim në formën më të mirë dhe ti vëmë ato në praktik. Elus Allahun xhelle xhelaluhu që neve dalim prej kësaj xhumaje me dua dhe me lutje të pranuar dhe dalim prej atyre të cilët Allahu xhelle xhelalu është i kënaqur me ta. Amin. Inna Allahe jemuru bil adli wal ihsani wa itai dhil kurba wa jenhani il fahshai wal munkeri wal bagh ja idhukum laallekum të dhekkerun wa aqimi salat zoti underoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.